Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së demit. Do bëjmë një mesazh për ju dhe mesazhi juaj është vizualizo. Shih ëndrrat e tua qartë me syrin e mendjes. Ndryshe quhet manifestim për ata që nuk e njohin. Kjo letër të fton të dalësh për një moment dhe të krijosh një vizion të qartë të asaj që dëshiron në jetë. Mos u fokuso te pengesat apo mungesat, por te rezultati përfundimtar. Imagjinoje veten duke jetuar ëndrrën tënde, ndjeje me gjithë qenien tënde. Sa më qartë ta shohësh me mendje, aq më afër e sjell në realitet. Është mënyra e manifestimit. Jo të gjithë, edhe pse është shumë e thjeshtë, por koncepti për ta kuptuar tamam manifestimin është kjo. E, do thotë, ta imagjinosh apo të shohësh ëndrrat e tua qartë me syrin e mendjes, ajo është të manifestosh. Është koha tani, të dashur demër.